jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Aurora Magjaraj. Mirë mbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Ju njohim fillimisht me kryetitujt e këtij edicioni. Tragedi në një familje në Podujev, des teksa po hapte varrin e kushëririt. Operatori serb i pa kontrolluar nga shteti, 15 gusht përfundon afati për inspektimin e tij. Shitja e mjedrave me shumë vështirësi, kushte të papranueshme për kultivuesit. Të hënën vazhdimi i seancës, kërkohet konstituimi i kuvendit. Dy vdekje të një pasnjëshme ka ndodhur brenda ditës në fshatin Dobratin të komunës së Podujevës. Xhemail Xhemaili, 33 vjeçar, ka vdekur duke hapur varrin e kushëririt të tij Sejdi Sejdiut, i cili kishte vdekur vetëm 2 orë më parë. E sot në varrezat e këtij fshati të dy ata u varrosën në shumë rreshje shiu e në shoqinë e shumë qytetarëve që erdhën për lamtumirën e fundit. Të ndërrua shikues, si duket storja nuk është gati, e derisa kjo e fundit jetë gati, ne vazhdojmë me të tjera informacione. Operatori mobil serb MTS tani mbush 8 muaj që kur ka filluar të operoj në zona brenda Kosovës të banuara me minoritetin serb. Në bazë të marveshjes të Brukselit, ky operator mobil obligohet që të zbatoj në përpikri regullat dhe ligjet e Kosovës, por ende nuk është inspektuar nga askush për të vërtetuar një gjë të tillë. Operatori përkohshëm i licencuar MTS në bazë të marrëveshjes së Brukselit ka filluar operimin e tij në zonat e banuar me minoritetet serbe dhe i ka në shfrytëzim 60.000 numra bashkë me shërbim të internetit, por ky operator ende nuk dihet nëse i ka plotësuar kriteret e para në marrëveshje. Kryetari i autoritetit rregullativ i komunikimeve elektronike dhe postare, Kreshni Gashi, ka thënë se së shpejti do të dalin në teren për të inspektuar punën e këtij operatori mobil serb. SDOU në bazë marrëveshjes së Brukselit ka filluar operimin e tij në ato zona të caktuara të Kosovës. Ai operatori ka pasur 8 muaj kohë që të adaptoj teknologjinë dhe të zbatoj plotësisht të gjitha rregullat dhe ligjet e Kosovës, ku përfshihet regjistrimi i çdo shfrytëzuesi tyre dhe përkatësisht operimin bazë të gjitha limiteve që janë vendosur në licencën e përkohshme që është dhënë atyre. Ky 8 mujor skadon me 15 gusht të këtij viti. Ndërsa sa i përket kodit të ri të Kosovës që ka marrë në shkëmbim të kësaj licence, Gashi ka thënë se gjatë këtij viti duhet të realizohen thirrjet hyrëse, kurse në fillim të vitit të ardhshëm operatorët do të kalojnë në fazën e përfundimit të këtij procesi. Gashi ka folur edhe për cilësinë e shërbimeve që operatorët mobil e ofrojnë në Kosovë. Shërbimi në Kosovë është relativisht cilësor në telefoninë mobile dhe në gjithashtu në internet 3G dhe 4G. Ta kemi parasysh që operatorët në Kosovë kanë filluar pak më me vonesë krahasim me rajonin të implementojnë këto teknologji të reja dhe kryesisht fillimisht kanë mbuluar zonat me një shtrirje më të madhe të popullsisë për të vazhduar pastaj me rrugë kryesore dhe pastaj me pjesë tjera të vendit. Ndërsa bën të ditur se janë mbi 1 milion përdorues të internetit në Kosovë. Nuk kanë të ndalur vështirësit për kultivuesit e mjedrave, përveç çmimit të ulët me të cilin po përballen fermerët lapjan, tani u janë vënë edhe disa kushte të cilat i konsiderojnë të padrejta. Ata po detyrohen që për produktin e shitur tani të presin për pagesë deri në maj të vitit 2018. Pika grumbulluese mjedrave, agroprodukt komers në fshatin Peran të Podujevës, pasi ka pranuar një sasi të konsiderueshme të mjedras, u ka vënë kushte gjithë fermerve që merren me këtë prodhimtari. Ata janë të detyruar të presin për pagesë nga muaji gusht të këtij viti deri në muajin maj të vitit 2018. E në rast të humbjes së durimit për pritje për pagesë, ata mund të tërheqin mallin me 20% më pak për kosto krijuar ndaj kompanisë.
E fermerët këtë veprim e konsiderojnë të pa drejt, anda janë ankuar dhe kërkojnë tërheqjen e këtyre kushteve. Në kontrol është cekun aty që deri në majnë 2018 të hëllat mujmi me i morë, të hëllat që i shes me që të mjetëra. Kështë nga si fermer, qysh me mbija tue? Se këta që veç jem numbje, pa guja rgat, shpetzime, veç dhëtë me oqitë atalën, si të vjevjesht asë s'ka në kërë. Kur ma ketë që kemë posë për ti. Por si pas drejtorit të kësaj kompanija, Avni Shabani është një keq kuptim nga ana e fermerve. Në viti 2015, 2014, 2015 ka pas shmime më të larta se sa që kanë qenë tregu i zakon. Edhe në basa sana mandej njerëzit i kanë marë si ato kanë me qenë shmime të vërteta dhe stabile. Po, në 2016 patë shtim të rendimentet të në tregun e botëror, edhe atëre patë ullje të shmimet. Një formë ka ra kjo qmime dhe është këthujen qmimin që ka qenë para 50 viteve. Ma dje thot se me këtë veprim ua kanë lecuar fermerve shqitjen e mjedrave. Jemi mundu një gjithëherë me lecimi maj madhi i farmerit është kër farmeri e ka shqitjen e garantume. Në krejtë botën problemi numër një është shqitja. Mandej vjen qmimi. Se qmimin nuk do të asëherë na me marë ato për bazë, sepse nuk jemi na që ndikojmë qmimin, nuk jemi na që e majmë qmimin ose e zbresim ose ngrizim qmimin. Qmimin e caktan tregu. A i shpreson që kjo biznes të zgjerohet edhe më shumë dhe të përkrahet nga shteti, sepse konsideron se është një treg që po zbut pa punësi në Kosovë, po dujeva tashmë posedon mbi 1.000 hektar të mbjella me mjedër. Shikues të ndëruar, ndjekim në vazhdim storjen e paralajmëruar më herët të përcjellur nga ekipet e Tribuna Channel. Kishte shkuar për t'i hapur varrin familjarit të vdekur, por vdekja ja kishte ndaluar punën në gjysmë. Gjemail Gjemaili, 33 vjeçar, po bënte gati varrin për kushëririn Sejdi Sejdion, i cili kishte ndruar jetë vetëm 2 orë më parë, por në varrin e tij pësoj infarkt në zemër dhe ndroj jetë. Familjarët edhe të gjithë banorët e fshatit Dobratin të Podujevës e përjetuan rënd humbjen e dy familjarëve brenda të njëjtës ditë. Pas rastit tragjik, varrimi për të dy ata u vendos të bëhej bashkë. Shiu që nuk pushoi për asnjë moment, nuk i ndaloi gjithë këta njerëz që të vinin për t'u dhënë lamtumirën e fundit, atyre që vdekjen e gjetën papritur. E të afërmit e tyre për Tribuna Channel shpjeguan ngjarjen. Dy kushërit, cilët faktikisht kanë qenë dhe kushërit me zveti, Sejdi Sejdiu edhe Gjemal Gjemali, kam vdekë në intervalin kohor, dikon rrëdhë 2 orë nës. Ngjarja ka qenë kështu, Sejdi Sejdiu ka vdekë nga një smujtë që vujtje vënd të maheret, edhe derisa ka orë Gjemali, 33 vjeqarë, për me nëndimu në organizimin, fillimin në organizimit rrëdhë ceremonisë dvarimit, pa pritë maskara, pa ndjenja në tukë, edhe kemi provu me ndihmu ato për ato, edhe në emergjensë, mjekët ka bëtë pa mundshme për me ndihmu me rikëtin jetë mirë, po s'ka pasë sukses. Dhe me thonë, gjithë kje ka ndodhë, diku në ratë brenda 2 orë, vdekja 2-ve. Kjo është edhe që e karakterizën edhe veçan prej vdekjeve tjera të natyrshme që ka ndodhë maherët të mshatin tonë. Është për rastet rralla, pak të nësa edhim, disa gjenerata nuk ka pasë një këtë gjatë. Sejdiu kishte vdekur pas një sëmundje me të cilën u ballafaqua, ndërsa Gjemaili nuk vuante nga asnjë sëmundje. Përdorimi i rrjeteve sociale ka mundësuar një komunikim të shpejt me kosto të lirë dhe në kohë reale, por përdorimi pa kontroluar po del të jetë i dëmshëm për shoqrinë. Sociologët tregojnë pasojat e rrjeteve sociale dhe ndikimin e tyre në komunikimin normal, por edhe në shëndetin, sidomos tek fëmijët dhe të rinjtë. Vitet e fundi, shkëmbimi informacioneve, ideve dhe komunikimi është bërë diçka krejt normale mes njerëzve anë mban votës. Rrjetet sociale kanë bërë të mundur të kemi një komunikim të shpejt me kosto të lirë dhe në kohë reale me njëri tjetrin. Përveç faktorëve pozitiv të përdorimit të tyre, rënditën dhe njësër faktorësh negativ që po ndikojnë drejt për drejt në jetën e njerëzve.
Nga kjo dukuri dukshëm është prekur dhe shoqëria kosovare. Qytetarët e intervistuar theksojnë për kamerën tonë se një pjesë të madhe të ditës ja kushtojnë rrjeteve sociale. E kom rejtë që kam pas ndikim negativ, për që ato e kom paksu. Momentalisht nuk kam në ndikim. Po edhe punën e kam asisoj që jam i lidhë në rrjetet sociale dhe gjatë punës edhe në tankon. Si janë mirë që i përdor, po i përdor. Madje ka nga ata që shprehen se qëndrojnë deri në 20 orë të kyçur në njërin prej këtyre rrjeteve. Dita e ka 24 orë, ne besoj se ka 20-21 orë përdore. Çkajt sa janë news e shemën e herë, negativ është se sytë, besoj për sy nuk është mirë dhe për shnet nuk është pash mirë. Më varet është pej punës, çfarë pune kemi do, 4-5. Sociologu Ferdi Kamberi thekson qasjen e madhe të njerëzve në rrjetet sociale, pasivitetin që ato shkaktojnë dhe zbehjen e raporteve mes tyre. Mediat sociale janë në fakt një prore të globalizmit dhe në këtë drejtim përderisa në njërën anë, pikërisht ky zhvillim teknologjik, ky revolucion në vete ka ndiku që komunikimi të fuqizohet edhe njerëz të komunikojnë njëri me tjetrin prej një skaje në skajën tjetër, në anën tjetër, ka zbehë raportet sociale. Kamberi thotë se përshkohet drejt një versie ndaj tyre dhe largim nga aktivitetet shoqërore dhe fizike. Një pjesë e madhe e të rinjve sot me zhvillimin e shkencës, teknologjisë dhe informatikës në fakt kanë kriju një lloj varësie ndaj mediave sociale. Sot shumica njerëzve po i largohen komunikimit normal dhe po i kthehen një komunikimi krejtësisht virtual. Ndërsa shtetet e Kuintit kanë shprehur brengosjen e tyre lidhur me situatën politike në Kosovë, duke thënë se është përgjegjësi e liderve kosovar të krijojnë institucionet, por edhe të ndërmarrin reformat e nevojshme që të parandalojnë bllokada të tilla në të ardhmen. Shtetet e Kuintit nëpërmjet një komunikate kanë thënë se Kosova ka shumë sfida dhe qytetarët e saj meritojnë një kuvend dhe qeveri për të ballafaquar me këto sfida. Jemi të brengosur me situatën politike në Kosovë. Kosova është duke u ballafaquar me shumë sfida, ato të tanishme dhe ato afagjata, duke përfshirë këtu programin e fondit monetar ndërkombëtar, situatën energjetike, por edhe nevojën për zhvillim ekonomik, fuqizimin e sundimit të ligjit, perspektiven europiane të Kosovës dhe marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë. Qytetarët e Kosovës meritojnë një kuvend dhe qeveri për të ballafaquar me këto sfida. Është përgjegjësi e liderëve kosovar të krijojnë këto institucione, por edhe të ndërmarrin reformat e nevojshme që të parandalojnë bllokada të tilla në të ardhmen. Shpresojmë që liderët kosovar, si në politikë, ashtu edhe në shoqërinë civile, do të prinë në zgjedhjen e kësaj çështje duke ofruar propozime konkrete. Një parim primar dhe i rëndësishëm është se deputetët e zgjedhur në Kuvendin e Kosovës duhet të marrin pjesë në seancat e Kuvendit dhe ta lejojnë fillimin e punës së saj, thuhet në deklaratën e përbashkët të shteteve të Kuintit. E tej zgjatja e procesit për zgjedhjen e krye parlamentarit po pamundëson një zhvillim normal të institucioneve të vendit. Njohës të rrethanave politike thonë se blokimi apo vonimi i ndërtimit të institucioneve nuk duhet të bëhet praktik nga partitë politike, ndërsa vlerësojnë se pani po zvarrit me qëllim procesin në mënyrë që të jetë pjesë e qeverisë. Vënesat për zgjedhjen në krye parlamentarit edhe me teje kanë delikuar situatën për formimin e qeverisë re. Grupet parlamentare dhe sot janë takuar mes vete për të diskutuar rreth seancës konstituive, por që prap nuk kanë rënd dakord për mbajtjen e seancës në ditën e nesërme, të thirun nga kryesusi i kuvendit Adem Mikullovci. Analisti i grupit të hulumtimeve balkanike Naim Rashiti deklaroj për Tribuna Channel se drejta për ta propozuar kandidatin për krye parlamentar i takon panit si pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Prandaj të gjitha partit duhet të zhvillojnë dialog konstruktiv për të siguruar që kuvendit dhe të konstituohet. Rashiti shtoj se për formimin e qeveris janë afatet ligjore që e përcaktojnë një gjithë të tilë. E para është mungesa e sqarime kushtetuese, s'ka afate për konstituimin e kuvendit, kjo është dami maj malë. Jo interpretimi, nuk është gabim, është afatet. E dyta është ka të bëjë që për konstitutimin e institucionit duhet këtë një dialog shumë serios.
dhe konsultime shumë serioze të subjekteve, jo nga distanca, konsultime që bëhen nga distanca. E dytë, e treta është që konsultimi i kuvendit duhet mirë seriozisht nga gjitha subjektet. Është çështje tjetër qeveria, kush i ka votat, kush nuk i ka votat për qeverinë. Kuvendi, si institucion kushtetues, duhet që të merret më seriozisht nga gjitha subjektet dhe të gjejnë formulën për konstituimin. Pastaj, për qeverinë, letë merren ata që ka numrat. Analisti politik Fadil Lepoja tha se pavarësisht asaj se si shprehen partit për pjesëmarrje ose mos pjesëmarrje në seancë, koalicioni PAN vazhdimisht do të gjejë një arsye për bojkot përderisa të merr garancione të qëndrueshme që mund të jetë pjesë e qeverisë. Unë mendoj që aktualisht zoti Veseli është figura më fuqishme mbrana Partisë Demokratike dhe përjashtimi zotit Veseli nga posti i krye parlamentarit do të thotë përjashtimi dhe Partisë Demokratike nga qeverisja ose minimizimi i saj deri në një nivel të cilin Partia Demokratike vështirë se mund ta gëlltësojë. Kujtojmë se edhe në vitin 2014, si shkak i inateve politike, institucionet e vendit kanë qenë të bllokuara për 6 muaj. Por nesër, për të katërtën e radhazi, pritet të mbahet vazhdimi i seancës konstituive të kuvendit nga kryesuesi i seancës deputeti Adem Mikullovci. E përfaqësuesit e koalicionit PAN kanë paralajmëruar se nuk do të marrin pjesë as në seancën e radhës pasi kanë kërkuar konsultime shtesë. Palekaj, nënkryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, thotë se kryesuesi i seancës konstituive, deputeti Adem Mikullovci, është duke bërë gabime, pasi që si të shprehet ai, më shumë është duke ndjekur politikën e vetëvendosjes, se sa të unifikimit të spektrit politik. E Shkodran Hoti, zyrtar për media në Lëvizjen Vetëvendosje, thotë se mos pjesëmarrja e panit në seancë si të shprehet ai, është përgënjeshtrim i asaj që deklaronin ata për numrat dhe vërtetim i asaj që e thoshim ne. Ndërkohë, komenti i presidentit Aleksandar Vučić këtë javë se Serbia nuk ka guxim të ndryshoj kushtetutën ka ringjallur spekulimet për kërkesat jo zyrtare nga shtetet e BE-s që Beogradi ta heqë preambulën kushtetuese që definon Kosovën si pjesë të Serbisë. Vladimir Medjak nga Lëvizja Europiane në Serbi tha se e vetmja iniciativë e tanishme për të ndryshuar kushtetutën lidhet me reformën e gjyqësorit, një ndryshim që është i domosdoshëm si pjesë e procesit të pranimit të Serbisë në BE. Medjak shpjegoj se ndryshimet kushtetuese mbi reformën e gjyqësorit duhet të miratohen deri në fund të vitit aktual që do të thotë se Serbia tashmë është prapa me planin. Skenari tjetër ai i ndryshimeve lidhur me Kosovën si pas Medjak do i shtuen të edhe më tutje ndryshimet pasi një debat publik për Kosovën i cili u njoftua kohët e fundit nga Vučić nuk do të përfundoj në kohë. Medjak thot se preambula kushtetuese gjithashtu mund të ndryshohet nëse është e nevojshme në përfundim të negociatave të Serbisë me BE-n, në të njëjtën kohë kur Beogradi miraton të ashtu quajturën klauzola e integrimit, e cila mundëson që institucionet e BE-s të miratojnë rregullore që do të zbatohen në Serbi. Ndërsa në vend, Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prishtinë ka vijuar akuzat kundrejt kryetarit të komunës të Prishtinës Shpend Ahmeti. Kjo parti i pretendon se i pari i Prishtinës ka humbur miliona euro të qytetarve për shkak të paaftësisë dhe keq menaxhimit të buxhetit të komunës. PDK prej javësh ka filluar vazhdën e akuzave kundrejt subjektit politik vetëvendosje. Partia Demokratike e Kosovës, Dega në Prishtinë, ka mbajtur konferencën e radhës për shtyp, përmes së cilës ka akuzuar kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti për humbjen e 10 miliona eurove. Asamblisti i PDK-s në Prishtinë, Muhamet Selmani, ka thënë se nëse analizohet buxheti i komunës së Prishtinës, që ishte planifikuar në këto 4 vjet, del se Shpend Ahmeti gjatë tërë kohës i ka shërbyer vetëm partisë së tij dhe jo qytetarëve të Prishtinës. Në këtë tabelë është një analizë përmbledhur e buxhetit të komunës së Prishtinës që është planifikuar në këto 4 vite të qeverisë së Shpend Ahmetit, i cili gjatë tërë kohës
ka shërbyer vetëm partisë së tij dhe jo qytetarët e Prishtinës. Lutem, në këtë tabel ju shih se komuna e Prishtinës për këto 4 vite ka planifikuar një buxhet për 305.52 milionë euro. Selmani tha se qytetarët e Prishtinës nuk do të lejonin kurrë që një vend që ka nevojë për miliarda euro investime të humbë mbi 100 milion euro. Performanca e keq dhe keq menaxhimi, shpendi ka arritur të shpenzojë vetëm 204.47 milion euro, duke lënë kështu 101 milion euro të pashpenzuara. Këtu shihet se komuna e Prishtinës për këtë kader ka pasur në dispozicion këtë buxhet, mirëpo nuk ka arritur të realizojë. Si rezultati kësaj, ne kemi shumë humbje në investime kapitale, furnizime për mallë, shërbime, subvencione për kulturë, rini, sport, subvencione për policë dhe shumë investime të tjera. Nëse një kryetar komune dështon të realizojë mbi 100 milion euro investime që vetëm i veti ka planifikuar, atë ky nuk ka asesi të quhet ndryshe përveç se një kryetari dështuar. Ai theksoi se nëse analizohen të hyrat vetanake të komunës së Prishtinës, shohin se për 4 vjet kanë humbur miliona euro prej paaftësisë menaxhimit dhe planifikimit të keq, ndërsa bërit e ditur se parku afër palestrës Mjetetori nuk është financim i komunës, por financim zviceran. Ai tha se paratë e komunës së Prishtinës kanë shkuar për shpenzime luksi për punonjësit e kësaj komune dhe kryetarin e saj. E i me njëherë shumë ka qenë reagimi i kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti. A i në një postim në rjetin social Facebook ka shkruar se e di që komuna e Prishtinës është në rrugën e duhur, kur të akuzuar për korupcion e uzurpator të tokave, flasin me akuza për komunën tonë, e di që jemi në rrugë të mirë e në rrugë të drejtë, ka shkruar Ahmeti. Të nderuar shikues, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacioni, ju ftoj të na vizitoni në webfaqen gazeta tribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.